Rëfimi Rigjetës i shkrimtarit me origjinë ebreje Primo Levi vjen në teatrin eksperimental nga aktor italian Giacomo Olesen. Arbeit macht frei. E përkthyer së fundmi në Shqip nga Ida Baro, historia e Primo Levit në kampin e Auschwitz-it është monodrama që po shëtit botën. Regjizori Enrico Careta ka zgjedhur që këtë të martë të jetë në Tiranë dhe të duroj emocionet e një drame njerëzore si ajo e shkrimtarit Primo Levi. E quindi ho detto scommettiamo insieme. Kjo është një monodram që në rëfen se gabimet e së shkuarës me një mesazh të qartë, të mos i përsërisi më. Shfaqja është ndërtuar vetëm me një aktor, Giacomo Olesen. Ai është Primo Levi në skenë, rëfen torturat në muzikën e Massimo Fedelit dhe skenografinë e Eva Fishe. Të tilla rëfime nuk kanë nevojë për më shumë element, pasi emocionet që përcillen me rëfimin kanë nevojë thjesht për një aktor të mirë dhe me përvojë. Për aktorin që e ka sjellë këtë rëfim të Levit në disa skena teatrale europiane, përfshirja në ngjarje të tilla ka qenë vështirë. Nuk është një film, është teatr. Nuk është fiction, por një histori e vërtetë. Ndaj përballja e parë me të ka qenë e vështirë dhe ky rrugëtim nuk ka përfunduar. Të shohim si do ta presim në Gjermani në nëntor. E në fakt frika për të mos pasur publik në masë është ajo që i shoqëron, pasi temat që trajton Levi nuk priten masivisht në shumë vende. Në këtë shfaqje ka dhunë jo vetëm ndaj ebrejve, por edhe tortura ndaj femrave, homoseksualve apo individve që ende sot janë të diskriminuar. Për kryeqytetarët, kjo monodram vjen vetëm pas ditën e së martës në teatrin eksperimental.